Samir Tahiri ka pranuar dje se makina e trafikut drogës, taksia me imunitet AA003GB, është pronë e tij dhe përdoret her nga ai, her nga kushërinjtë e tij, Habilaj. Pra, ai e ndan makinën, si ministri i brendshëm që është, me një grup të rrezikshëm kriminal, të njohur mirë nga policia, të mbajtur nga policia në vëzhgim, si trafikantët më të rrezikshëm të drogës në jug. Duke nxjerr alibi të reja, sa herë që del në televizion, ka një variant të ndryshëm për implikimin e tij. Tahiri mbrëm u mundua të mbrohej, duke thënë se Habilajt i paska kushërinë të largët. Po, aq të largët, sa u lë makinën personale që ata të mos ndalojnë nga policia, e të kalojnë edhe në pikat e kalimit kufitar. Dhe kur ata të mos kem punë, makinën e drogës e merë sërish, Sajmiri. Makina përdoret për trafik, dhe këte kanë konstatuar në punën e tyre vëzhguese oficerët e antidrogës. Dhe për t'ju dhënë më shumë garanci e imunitet, vetë Sajmir Tahiri, ministër i brendshëm, shfaqet në timonin e kësaj makine, për t'ju treguar edhe njëherë policisë dhe strukturave të zbatimit ligjit, se në fakt, është ai pronar, drejtues i linjës AA003GB. U tregon policëve e strukturave të tjera që të rrinë larg kësaj makine, larg këtij grupi kriminal, larg bandës së tij të drogës. Skandali i Tahirit po zmadhohet çdo ditë me alibit që ai prodhon. Dhe çdo variant që ai nxjerr është një krim i ri. Deri mbrëm ai mbrohej duke thënë se ka shitur makinën në të zezë, ka fshehur pasurin. Pra, ka bërë një krim më të lehtë se sa përfshirja direkte në trafikun e drogës. Por mbrëm, e pranoj vetë se ka përdorur sërish narkotaksin AA003GB, edhe pse e paska shitur, duke u vetë denoncuar si implikuar në trafikun kriminal. Nuk ka më as një shteg shpëtimi për Sajmir Tahirin. Duhet të largohet nga zyra, të largohet nga detyra që mban, që prokuroria të bëj hetim të plot e të pandikuar.